Flasim tani për projektin shumë të veçantë, Kinemaja Kosovare në Berlin, të tituluar Të fala nga Prishtina. Është një këngë e Sapri Feyzullahut që lidhet me kryeqytetin, por duket se ideja ka ardhur nga këtu, por në fakt esenca është që nëpërmjet kësaj kinemaje që do të prezentohet në Berlin në kuadër të City Film Days, të prezentohen filma të cilët prezentojnë kryeqytetin në aspekte të ndryshme. Gjitha këto, me ne do t'i ndajë sot kuratorja e programit, është Blerta Haziraj. Blerta, faleminderit shumë për kohën që keni ndajë sot për ne. Shëndetje, faleminderit juve. Janë 12 filma të cilët ju i keni përzgjedhur për të prezentuar kryeqytetin e Kosovës. Po, 12 filma në programin Të fala nga Prishtina, i cili do të shpaloset në edicionin e parë të festivalit City Film Days, i cili është një seri e ngjarjesh filmike, i cila fokusohet në hapësirat urbane si vende për rrëfime kinematografike. City Film Days, një koqiri festivalit është organizata ajo fitim prushse Oktober 21, e cila vepron në Berlin edhe qëlimin kryesore ka promovimin e aktivistëve, hulumtuzve dhe artistëve, punat cilëve në kuptimin e gjërë të fjallës është e fokusume në zhvillimin hapsinore dhe urban, po mi gjitha ideja kryesore e tyne ka qenë me inkuraju shkëmbimin kulturor mes Berlinit edhe mes komuniteteve të ndryshme të filmit. Më intereson të di, si e keni përgjedhur këtë tematikën që lidhet me këtë Të fala nga Prishtina? E përmenda këngën e Sabri Feyzullahut, por në fakt, si është pritur, si kuptohet kjo në Berlin? Të fala nga Prishtina, që shëtë edhe ti, është këngë ikonike e këngëtarit të një orët dashtën, Sabri Feyzullahut. Këngë është shumë e ngrët, është një ftesë poetike për me ardhë dhe me vizitu Prishtinën, për me pa një qytetit cili rritet në bukuri, një qytetit cili donë me pa edhe donë me ditë. Unë jam frymzu për i temës lirike të saj, edhe programi i filmave me të njëjtën titull e zgjeron këtë ftesë, duke dasht me idenë kryesore me kuptu shoqërinë kosovare përmes manifestimeve hapsinore të këtij qyteti, përmes veprave kinematografike bashkëkohore që audienca ka me i pa përmes këtij programi. Të flasi pak edhe për filmat që i keni përgjedhur për këtë pjesën kuratoriale të programit. Po, Të fala nga Prishtina përbëhet prej 12 filmave. Tash sa kemi fillu me shpalos programin në rrjetet tona sociale, në Instagram edhe në Facebook. Inkurajoj të gjithë ata që janë duke na pa me na bo follow edhe me na përcjell në shtash pak ma e letë. Janë 12 filmat cilë të variojnë edhe prej nga prej generatave të ndryshme të regjisorve cilë të përbëjnë programin, po janë edhe filmat cilë të janë tre filma në fakt që janë edhe prej regjisorve cilët janë lindë dhe jetojnë jashtë Kosovës. Ka filma të metrazhit të shkurt, filma të metrazhit të gjatë, filma eksperimental, dokumentar, si dhe animacion. Jam mundu shumë me zgjedhë filmat cilë një farënyre portretizojnë qytetin edhe rrëfinën, të thotë jo vetëm kryeqytetin e Prishtinës, por edhe vendet rurale, hapsirat urbane, po mi gjitha me pas një reflektim kinematografik dhe temave sociale, politike, historike, po ka edhe filma që kanë tema intime dhe personale. Edicioni parë do të mbahet prej 19 dhe deri me 20 tetor në kineman Movimento në Berlin, nëse s'gaboj. Po besoj, këtu ja ftesa është e hapur për të gjithë, kemi shumë shqiptarë që jetojnë dhe veprojnë në Gjermani në këtë kohë, dhe pse jo, ata mund vinë, mbi gjitha të marri me vete dhe vendas në mënyrë që të njenë më mirë me Prishtinën tonë të dashër. Dhe rrëfimin e saj, e thate dhe jo. Po, programi filmit është në ndonë në 2 ditë, të fillon në 19 tetor, edhe dëmdojnë 19 edhe 20 tetor, unë përzojkë dhe mundësi gjithë bashka dhetarë që janë duke në shikutash me ardhë, përshka kështë edhe është fundjavë, biletat dhe t'jenë shumë lirë, edhe mi gjithat ardhurat që i fitojmë përmes biletave, kanë me undoa me një organizat në Kosovë, cila merët paka shumë e temat e njajshme, cila t'jeshtë të shtjelu të rinu të ne. Unë të falendroj shumë për kohën që keni ndarë sot për ne, urej dhe shpresoj që kjo edicion i parë të shkoj sa më mirë në mënyrë që të kemi edhe shumë edicionit të tjera, sepse është jashtëzakonisht e rëndësishme që të tjera të njëhen me vendin tonë për mjet artit dhe kulturës.